Po, me një herë. Eh, dita mirë, kalzojnë me mëngjes. Sët ka ka dite mirë. Edhe kjo tukë, kur punohet mirë e me ku, je prodhim të mirë. Pasha zotën tukë a shkën dëmë për punëtorë. Po, Bob, mirë e ki. Kjo tukë duhet punohet. Shqyqër zotit, si vjetë, në ka morë moti mirë, uj ka pasë. Po, shqyqër. E kem punu tukën, me knatësin matë mëve. Bob, mu pëmpresin zonësat, po shkojmë ju dhonë dituri. Me imësu qërë duhet toka, qërë punohet toka, edhe qërë duhet vendi. A, bravo të kohë, shko djali. Bob, po? Kopshtin e ku mu jitë? Mirë shumë. Ti vëzje pja një rangë? Po, pa vëzvejse. Ditën e mirë, Bob. Hajde, rrugën barë, kalosh mirë. Me në zonë të ati në shkollë. E, po, po. E, tu, ka e mirë. Po dhe prodhimin e bënd të mirë. Gruni që prodhohet nga kjo tukë, po i del po gosja, po i vjen era, që gjithë ka shëtita, ka nuk shkova, po qese buke që prodhohet në tukën tonë, ku nuk ka. Ja. Thank you.
A ne qëtë neve këtu mëre, dikush përno e dikush re. Pashka zotën zëtë zëllopu nuk e ka qështu mëre. O gjësh, gjuma topin. Topin e amomi përka gjuj. Që blokë një poshë me tëpë e me krejtë, ha? Qatë ka fajë tëpë o ma të fa? Fajë ti ka mëne. Unë i kom fajë ti pjo ma juve. Aja, qëtë mërë juve kështu? Gjysë dite qëni pi gjumi. Si të qëni, dhe së këshyri mi njek hijet. Moni mërë basë, nëse nuk shko kështu. Ja, pasha zëte qështu, nuk bëva himo. Ja, bra babë, se së është e vërtet kje, po do të menëshu pe në herë dhe ti që. Po menëshu pe, ha? Ora ti keni mjëllë me vakt. Fort me vakt. Ton dyja e gotë ju kanë bi, ora t'juve që tash kishe po që ka furë dhe për t'u. Zërë shpiloku që është të sokojnë në mboci, e zilë ditë në gotë në për hije. Ani se hija ju qëtë me hongër juve. O, bashkë në ke lovë me këtë duhra, e me këtë palavra. Edhe dijeni sen, i na morë vesh në dy. Që nuk e shënë zëtë shpillakin. A se preku, veç, a dhe me ditë? Po, dhe me ditën se ju këti këni tërë, i këni bon lafës, venzi me që më përnu, tagla mangla njënën me tjetërin. Ora të këni mjëllë ma zvakti. E, qërë mësë me poste lëshën me juve, i një qëllu dëmile, marë dëmile të katonë se ju s'ka vërgun. E kënë, lëpë një këte, anë, rëni se hi au qëtë më hongër juve. O, mosu ka sa vetë në ahoj masajnë, për neve heç, nëse kia dërë. Mirë e ka vlovë, në ke lëllë me shtrankisë. Pa mërmenja se vishë ti din këtu në këtë atëm. Edhe dhëtë me në shumë pena edhe t'jo bëllë, në zbanë kështu. Ua, ju kom lëllë, a? Që pjesa bëllë mirë kini, vesh grahi qërtu se hija ju qëtë ju më hongër me pi. Borim, që u blërbinë shreqët të lëpa monit kuft? Menin se kam, kam e lu me shuk. Po, asë po ki kuj mi goa, i ki goa bobës të ndemel, lujti me shuk, lujaj. Po shëqyre zëtë si të kom zhit emnin e bobës tem se isha bokohar me ty. Kish kjesh, i malë një vogël me mu, bez zëtë ju marroft, ha? Kur ta jep zoti, shasët e the e fort. Qërë djali i shpenit. Edhe punën mësës në shkull, edhe kënejnë
I kuj pun të kokët të pun të shpis, bodhë mirë, e ata të një, se e në me dorë shprekun. Edhe një pun që do të me bo, do të mja vzatu, qka me bo të me bo, plus këne në marbitin së shpilohën, anë me detë hajë. Po ti që shia të kia, je farë burë e je. Aji, shpen, shpen. Dhe ka pos burë një, par kokun burë mo. Rëzëte, jo. Pa i qëre, nuk o zakon me vetë musafirin. Qarë punet ka qiten, po me diti zë të shpijës edhe mira. Qka e mira qiti këni? E, mare mik, diku i kish pasro hise pasu një. Dikuj fogaraloku, dik të tjerve edhe para atia. Mua ka hongër ora dik dy matë kësijat ka drahise. Që, po ka pa dhe me qitë kitë punë marë burë. Sha zote, dhe me t'kallë zufije për be. Mu mi ka fojtë zote një dy djemë t'je din. Ani mi e gjatë kushin. Pa i valohi kene s'ken punë mollë. Shkollës pjavëtën. Më për në uzdojnë heqë. Mu sëmë në rujnë. Sa për hu qenit, e për dit për më akuzojnë e për më gjuhën qafë, qërë e bërbo, të ishe tit për shtë prepjet, herë në shpi, e herë në këtë shpi, kështë e përdoj pjesni, e pun të shpi stani, këllon bërdo kretë. Që, po marë malë burë i ke bërdo rrungë, ata këhem të bukë, ata bim? Nira të rritë se, sa së vakt buke, besë asja më një bukë, sa së kam hoat, ishbet ka të drejtë. Po tja, pa punen me djema, pa full me ta, pja frërëdh vetja, po. Jo, ma pa që farë të folit e kështë arnë me folit me ta mu bo, mu bo në ure atyna, për shëzotë e sa t'jem zonë, jo më shpem. Për shëzotën marë marë miku vish me të mirë, e me mirë kuptim, e me marë veshje mune të me zgjithë problemet, për ndryshë nuk banë. Për shëzotë e që që për tëmë, sa t'jem zonë, unë atyni mjë bo ure e minështru për dhjetë bardja, e dhe të grahin që është mujnë, e unë që shtjo kam në dosë me bo. Qërë marë miku që për tëmë? Pasha zotën këtë dynjovic me të mire qënë, e me marveshje, si me djemë, si me mekë, si me kojshi, pa marveshje, pa bisedu, pa që mirë, s'mon me zedhë asë një problem. Ani shpen, ani, ti qashtu me njerë gji, po une nuk menej si o bashkë mirë qashtu. Une djemë vetë mi nërë menë, ju në nështru se kam. Asë mi ngu hitë, hitë sa t'jem gjohë, sa të mrejta morë që tu, unë për ta nuk ni, që të pëtë kalëzëj. E ti, unë e kështë e erda, ma më kalëzuna e senë ma mirë buë, se për qështë do të mi vete, mi nguë, valaj, jo, shpen, jo. Ani, mole, ani, hajtë se shëhë diçka e mësëne, mirë ke bo që ke dalin. Bati, mole, a u lodhë, bati? Ja, bati, ja. Hurdo. A u lodhë, bati? Ja, pa mu i erdhë, tja që shkallu, va. Po një bo. A po të nëjë problema në kësa? Jo, diska jo. A në shqyqë. Ka herra bo, unë ola dit e kopshti. Po. I herra ketë, ishë bon bari. A në përbirë, se vallohi vishë punë e hakë të dynjo. Fërë bukur. Oj pljaka, për e bje dhe kafe me.
Bëllëre. E, me det. Ese zutën më në majtë, po që këtu. E, me det. Rëqët të djali jemë sënë të jatë kafën ty. Ska në ujti me ljuhë heqë. Ja, je konë shkollë, ke punu kopshtin, e për dhe ke mu gëzu, së dhe kopja, e sa mirë. Hëpa. Ju pëlqen kafja, burra? Po, në për zote, në. E ty djali jem? Po, vëlla baba. E, mirë të bërë. Ani, djali jem pjeqet kafe, shko për shëse je ljole. Vëlla baba, i kam edhe do punë. Ani. E, po shkoj, pra? Shko djali. Ani, baba. Ajë, shka e po shka. Bacamoni, i kom të punëre. Hajtë, bacajtë. Mora shpen, mirë boti. Po. Fort mirë. Po. Veç, që të punë në djemëve të mi, nuk ma bënë e dretë heqa së më kalëzohë, që ka me bënë me ta? A, s'more vesh heq kur gjoha? Po shor, zë pësen dy jetë jomërën, shpen, ju. A ja qëtë kafën djallit, shkur që ja qitam? Una? Po dhe. Po a i tu o kam e cili mërë të lu, se po jetë pun. A i thua mu jela, u ljula, që shka ljova? U, ju, bre burë, jo, si thëmë. Pa shor, zotën, keqë. Vesh me të mirë, Malio, vesh me të mirë në ryshe nuk bënë. Me të mirë, a? Po. Zëti breqet dhoshtë. Breqet pa. E u qua se nuk pas na punë. Ha dhe i valo. Veqështu, kanal që du me të përqelë. Mërë esë më të dherë valohi. Prit pak, e pak përqelë dhe i dherë nuk bënë. A plesni. Pa, jehu sa budala në këtë dynja. Kjere malin që shkaj. Allah.